Jo, përshëndetje shpe dhe mirë se erdhët në video e re. Sot nuk jena të ba video gaming shpe. Nëse e dini, Taulantit ja kanë haku channelin. Kështu që ne shqipe e bajna një video për ato që mujna me ja kthy shpe. Por ka ardhë një lajm i ri shpe. Një lajm i ri se Taulantit ju ka rikthi, e ka ba një video këtu për hakerat që kanë haku këtë kanalin. E shofmi shpe, e bëjmë një reagim të shkurt. Ta shofmi çfarë ka thonë këtë video. Shpe, ne e bëjmë ma shpejt, e hecim videon. Shqipët e mija, në që se jeni to e po Ja qëtë bëjmë video, like. i bjen se kum shpëtu nga hacki, edhe më është rikëthy Pas ka hack, accounti hackin shpe, i nuk ka. Google. Dhe më thonë, kum ju tregu Pas ka krejt çka kthy ka channelin, ndodh, shpe. edhe qysh e Urime, kum shpe, kthy, urime për këtë edhe ata që e krejt. e Dhe kanë më thonë, muj suportu. me thonë shqipe se me të vërtet, që kjo video është pas një Hajde me shako, pa, pas shpe. një pasha zotin, muj me thonë momenti ma i keq. Shqipe, ju që keni mendu se ka kanë prank, ama ki nuk besoj se e ban prank me kësi gjana shpe, por e pas ka kthy shqyqir shpe accountin Taulanti, urime shpe, kështu që Jetës shoh. teme, dej tash që e kom përjetu. Normal, dej tash s'kom përjetu në sen të keq që shyqyra mo, që kjo që kam ka ndodh. Muj me thonë se është njëra prej më të këqijave që më ka ndodhur në jetë, që ma kanë haku shqipe accountin e Google-s. Që në realitet Google është e lidh me YouTube, atin. Do të thonë unë që jam youtuber e kam accountin e Google-s, se pa ato s'mundesh me pas YouTube, janë ngjit. Do të thonë veç t'ju tregoj shqipe. shqipe se qysh kanë Tash ka me kallzu shpe Taulanti se si ja kanë haku kanalin dhe shikoni këtë video deri në fund nëse doni ta dini shpe si ja kanë haku accountin të Taulantit dhe shikoni deri në fund, bani like shpe dhe mos e bani skip këtë video. ndodh mas pari. Hajde. Besoj që e keni vrejt edhe ju në që se jau tregoj qëtë foto, një në to e po që Tash shpe s'ka Për postu disa që 3 ditë ditë. Taulanti s'ka postu edhe unë po disa komente të më thonë ata që mi shikojnë videot vazhdimisht janë po kurios, ata për shembull që s'mi shikojnë ose që i shikojnë një herë në javë ose në dy javë, ata as nuk e kanë vrejt. Ka ndodhur nganjëherë unë kur s'jam kon aktiv, po ka qenë çështje tjetër, për shembull, o jam kon në zonë me punë tjera, o thjesht kum pos, kum dosh me marrë një pushim dy ditë, atë thjesht mos me bë, ose nëjsen. Mirë, po kësaj here ka qenë një situatë krejt tjetër shqipët e mia. Po, shpe. Pasha zotin, Ose se muj me keni thonë një vrejt. fjalë. Mos e pafsha kërkën qatë gjendje që jam konun. Po, shpe, shumë keq është me ta haku channelin plus kish, po është që 6 vjet nuk në YouTube, nuk e di. 6 vjet kishe ba aty në video, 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 edhe në fund me ta haku sa shpe, nuk e di edhe unë. Po e shoh mi shpe çfarë ka me Realitet, thonë. Në kamerë tash po më shikoni mirë. Edhe jam të fol okay, veç. Me rikthy veten. Qysh jam kon? Tash është i katërti qershor. Me rikthy para 3 ditë qysh jam kon unë, thjesht se keni po çat Taulant. Jo tregoj mas parë se qysh ka nis, pastaj flasim më tej. Domethënë qysh ka nis shqipe. Thjesht unë jam ul në kompjuter, jam çu në mëngjes, edhe jam ul në kompjuter këtu, më nis me punu, edhe më nis me bë video për sot. Edhe bile çat herë më tharu se Taulant apo shkem te një market me ble diçka, adin? Për me shko me ble diçka dhe me hec pak jashtë, adin koha mirë verë. I pari qershor u kon. Edhe i thash jo. Një mendje u më greke o bro. Një farë mendje më thoj ke jo. Thash jo Rus një herë se më ka ardhë një reklam, sponsor. Edhe normal, unë jam i lidh me sponsora, bëj reklama që më vinë prej t'jashtit edhe në asë një firmë s'kum pas problem. Kur njët. Sa herë kum pas reklama që më kanë bo, më kanë shkrujt, ej Taulan qështu qështu. Ditën Shpe, shikoni tash se ka me kallzu si ja kanë haku dhe pse ja kanë haku. Çfarë është? Do me thonë sot është e mërkur, apo? E enjtë në fakt, që i bjen tonën i pari, bash fillimi i javës, edhe merr një mesazh mu, edhe i thash Rosës, jo s'po shkoj market se më ka një mesazh, një reklam. Edhe tha, a, po, mirë shumë Rosa, edhe okej, tha, sa po të pagu na ne kne, i tregova qështu, qështu, që ka, që kaq. Okej, tha shumë mirë, edhe ajo u gëzu. Edhe pastaj që aty ka ndodhur shqipe momenti Hajde, më i shqipe, keq, shoh. kur unë e kum hap mesazhin e tyne, që pja u qes edhe këtu dhe me thonë foton, ku kum fol me ta, dhe me thonë që kjo është adresa atyne qenve që më kanë shkrujt. Gjithashtu që të video shqipe pe bëj edhe juve m'ju tregu, juve youtuberave, ose ju tjerë që kini më bëj youtuber, ose edhe në kush tjetër se s'ka këtë bëj me YouTube, me Hajde, ta youtuber, shoh mi çfarë ka po edhe thënë jashtë dhe çka ka YouTube-it me ba, kush shpe. për juve mundet me i kliku që to sene që kum bë une. Edhe që kum ka shkrujt ky mu, më ka thonë ai interesu, mi kum thonë po, edhe më ka thonë okej, po të pagujna që ka që ai dakord, mu më ka konvenu, i kum thonë po, edhe më ka thonë shkëte që kjo faqja, edhe në qëtë faqe, i mas pari mu regjistru. Si më ka thonë që ashtu shqipe, se une me që si sene merë, mu Shqipe, për që ata s'duhet me vu besu sajneve që t'i qojnë shqipe, kur nërë mos klikoni në për kësi sajne, se mundën me vu ma çfarë mujnë, se shqipe vu marrën akses të telefoni juj ose në për account si i kanë marrë Taulantit accountin e YouTube-it. Kështu që mos u besoni këto një sajneve, kështu që ata shohim Në më vetë tutje i di çka si ka që shkojnë këto hakat edhe këto sene, pasha zotin, po thjesht, s'di bro, qatë ditë edhe nuk jem kon thjesht mirë me vetë vetën, thjesht, s'di. S'jam kon edhe mirë nuk kom menu bash tamën me tru, s'di për çka u kon qajo ditë. Ket edhe klikova linkun, hina aty edhe ma qiti me qit, ma qiti dhe me thonë aty kanalin tem me shtyp. E une për budall, kanalin e madh për qes aty. Njëherë menova se vetëm po i merr dhonë më që pishin edhe fotun, po i merr dhonë më të veç, adin, për shembull sa view, sa ki, sa suba me ditë sa me të pagu, nashta ma shumë. Edhe kur i qiti vetëm subat, dhe me thonë analizat, nuk ke diçka e keqe. Adin, po poshtë, ku peshini aty, është me verifiku që me hi tamën faqe ti. Edhe që aty pak ke, kesh i, i dyshimt. Po faqja o burr, faqja u duke shumë legit, real. Që edhe ju jeni të e po për shembull, Hajde shpe. views për kreator, si na, youtubera ose Po shpe, po. tiktokera, insta, edhe në kështu me radhë. Edhe thash, jo bese këta Shumë s'ko real kanë duke scam, shpe, nashta a? është real, legit. E preka shqipe, edhe si e preka aty në Google, të më thonë poshtë për me verifiku, është më karë një mesazh në telefon uh, për a je ti ta, a je ti qaj, se normal të vjen njoftimi në telefon ju që e dini që e keni të lidh, Po, a je po, ti qaj që po dën me në faqe? Unë e po, që s'ko me nuk keq. Ora u konë shqipe 1 e 5 minuta, e mojnë men orën besi sot. Po më si tash, 1 e 5 minuta u konë. Edhe e preka unë njëherë s'ndodhi sen. Dhe me thënë thjesht kur e preka ato u hap kështu ekrani zi i faqes edhe u hek. Pastaj unë thash, oh, s'po bën, aj ta provoj edhe një herë. Budall. Aj ta provoj edhe një herë. E preka apet ja lidha, apet telefon e preka kinë se po unë e jam. U hap aja e zeza edhe u hek. Edhe një herë s'ka ndodh sen. E hej, ka unë atë faqen edhe i shkujta email këtyne të reklamës. I thash, ej, qështu qështu, s'po bën unë e që e kini këtu çka kum shkujt me ta, se s'kam qa me fshi. Edhe i, i kum thonë, hej, qështu qështu, po s'po bën unë e preka ato. Pasha zotën e madh shqipe, vetëm kur më ka bo A. telefoni. Zër, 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 njoftimet në telefon që të vinë, a dini uh, alerts. Dhe me thonë për uh, kujdes, lajmërime të rrezikshme për telefonin tënd në Google që dikush është të të bo change, është Mirë, të të ndryshu shpe, pas ka diçka. rikthi. Edhe jo veç një, po vetëm vishin, gratataratatarata, dhe më thonë vetëm vishin njoftime. Pasha të modhin zët, pasha Allahun, shqipe se që të video jem të e bo me plot mbushjet zemrës, çka jem të fol. Si e kum po, e kum diçka të ndodh. Më do bro pasha Allahun që më ro kulmin krye. Ishem kon që të net bila dhe rusa e ken fakt në banjo. Si e kum po që to, kum shku direkt te emaili jam te Google accounti, kum ndryshu, Shumë keq. kum dosh mi ndryshu. E këta, do dosh me shku e kinse në Google, dhe shkova ma qatë aty sign in. Për me hin mrena ti, do me thonë, s'mboni. Shkova në Ah. YouTube, a din, hin, hina në YouTube kështu për me po accountin tem, ta ma qiti Okej. sign in. Për hin mrena, a din shkruaj emrin. Shka më kujtu thash bro në kurs dal jashtë për YouTube-ës teme. A din s'kom qa me dal, gjithmonë e kam logged in. Po ma qiti që shtu, o zot. Pasha sot, në shqipët e mija, a din 100.000, as Po, 200.000, as shpe, 300.000. Kemi të bëjmë me një kanal 623.000 plus. Si i kum po njoftimat, si e kum po që s'ba, si vesh kum kanon telefon që që thash këtë njoftimat, ma ka ndru shqipe numrin e telefonit. Me njëherë, me njëherë. Brenda 30 sekondave mi ka bun krejt që to sene hakeri. Ma ka ndru numrin e telefonit, ma ka ndru e, emailën, ma ka ndru emailën që është për me ta rikthy, reko, e, backup, ma ka, ma, ma ka ndru ato, ma ka ndru 5, 5 key, që është me ftyrë me qel, ma ka ndru backup auth, uh, authenticator, 2FA që është ajo neve, tani na merr na me ty, ndëmo, Këtë tim me YouTube. full, mesazh. Ka ba, ka fol me tim YouTube nëse nuk keni të kuptu, ka ba me tim YouTube këtu Ka ka bo na fol follow. Taulanti. Edhe vu ka thonë që me ja kthi kanalin se ja kanë haku, kështu që ta shohim ato që shqipe çka ka Of. ba. Prit një orë, 2 orë, s'pe kthejnë fjalën. Apet ja kum bë reply në Twitter, hey, thash qështu qështu ja kum bë follow për me bisedu, prit, prit s'ka kur gjo. Dhe me thonë, të në ditën ka shku qashtu dita to i prit ata shqipe. Dhe me thonë, prej orës 1-2 që shu thash që ka ndodh, deri në ora 10 mromje qashtu të prit. Pastaj kur u bë ora 1 i mrom, dhe me thonë 1 i mëngjesit, masi ka kalu dhe me thonë ajo, merr një email i Google Supportit që e kanë marrë këtë çështje pak ma serioze. Edhe më shkujtën, ok, qështu qështu jena to marra ne këne, na duhet do të dhonë ma tua që si sene. Ja, dhash, pastaj kum shku në Ballkan që aty to u mërzit shumë, o bro, pasha zotin. Jam tu të shqipe mas shumti që po më hin në YouTube në kanal. Të qatë email që e kanë ata e kom të lidh me YouTube, unë ata mujnë YouTube me. Rosa non stop e bojnë ke refresh akontin tem në YouTube, channelin. Se tyne t'jashteve shqipe kush ja ka aku, ka hin live stream të bo me Elon Muskin të qitë kësi kripta kësi sene. Scam të bo. E YouTube-ja kur t'i shet që të live streame ta bllokon channelin me njëherë. Edhe mu për fat mirë, nuk e di që ka ndodh, elhamdulillah, nuk ka i një ide në YouTube e tem i bo që ato sene, se me njëherë ka intervenu Google. Për e ka po aj që ka, i ka ndru krejta senet të akonti jem, edhe sistemi Google-s e ka di se diçka nuk ka në rregull me akontin tem. Ka thonë, diçka dyshim, edhe e ka bloku qatë akont. Google-ja. E ka bon shqipe disabled. Është bon disabled, është nal, është shkyq. Por e pasha dhe që ton, pasha zotin, më ka plëj, s'di bro. Thjesht mjegull më bohen syt, Rosa kete din gjaren. E, shpe shumë keq valla. Po shpe këtu që e ka postu e për këtë që u ka kallëzu shpe me shku të tim YouTube-i me i thonë që m'ja I tregu edhe juve fonsave që konë të ndodhë, krejt të i shisha komentet të më thonë, edhe në sad emoji të që ata u lanë që të ka ndodhë, ata ma shumë u mjepshin dhimbje, edhe thjesht shqipe imagjinoni jeti qaq keq, une, edhe i shi komentet tu u mërzit ata ma shumë, unë s'disha qa me bo mu ma shumë. Pastaj gjithashtu ku më shkujt aty që edhe në qëse është dikush i fuqishëm kësi sene, që i din këto mirë, çka me bo, mos po di diçka ekstra, po në realitet shqipe, mu kon sa mu kon i fort në kësi sene, të në mund është i sen me bo, për pos, pos Google në këtë rast. Ata të kanë ty në dorë. Po shpe pa Google-ën se më bëjsh kur gjau, s'mund është me dretu. Kështu që ma e mira është kanë Taulanti që e ka ba, që e ka shkrujt Google-ës apo YouTube-ës, me ja këthi accountin. Kështu që hajde me pa edhe pak Përderisa ata s'bëjnë sen, Unë shti videon me kalim shpe na për vendet që du të mi ngu ma shumë. Kështu që shikoni videon deri në fund se besoj se do të jetë shumë e fortë shpe kena me kuptu si ja ka kthy edhe pse ja ka kthy edhe pse ja kanë marrë. Kush s'nimon niq. Nashta dikush mundet vesh me të nimu me shkrujt anglisht mirë, ama unë anglishtën e di mirë, s'kom pas nevojë naj kush me shkrujt për mu, po çfarë do që kom shkrujt thjesht më kanë hup shpresa shqipe. Kom thonë që ky koka fundi jem i YouTube-ës të kanali madh. Normal, unë e kom pas abazaj Bloxin aty me postu, ama aty veç Roblox e kam. Abazaj topi e kam veç reagime, challenge ose naj sen shtu. Apet kur pe menoj, Taulant Abaza kanali madh është kanali që e kom nis me qato. Që aty ka nis shqipe epoka jeme, që aty ka nis Ha, po pita, shpe. fillimi, ku jem kon ma i lumturi në botë kur ja kom nis YouTube-ës. Me aq pak suba sa kom pas, 50, 200 sa i kom pas. Me u tregu drejt shqipe në që se mu kish hek mu YouTube-ja, krejt që ky kanali madh, se di a kisha bo mo video. Ose edhe në që se kisha bo, nuk e di a nuk e kisha besu që e kish pas të njëjtin lezet për Mirë shpe që e ka kthy se Shqipe me Taulantin krejt e shikojnë shumë njerëz dhe pak këta s'besoj që kish pa në youtuber më të madh se ki për kësi sene shpe. Kështu që hajde me vazhdu. mu, me bo video mo. Dhe qysh kisha bo nashta një herë në dy javë, dhe një herë në muj, edhe aton kur kisha bo diçka interesant. Sun kisha mujt bile, Rosa edhe këta të shtëpisë, edhe këta të shtëpisë kanë marrë vesh babi, mami kur më kanë po në qatë gjendje edhe ata u mërzitën shumë se normal, për të din shqipe kjo YouTube-ja është dhe diçka që unë e fitoj prej saj, e jetoj prej saj. YouTube-ja për mua është punë, është diçka që e kom ndërtu me vite unë, vet, pa ndihmën e askujt, veç Zotit edhe t'juve. Edhe normal familjarëve që më kanë përkrah edhe kështu fizikisht afër që i kom pas. Bojsha apet spam Twitter, tu i shkrujt, njerë u bojsha Ah. nervoz, i kom thonë pse 3 dite e postova edhe Shpa, jena post mri që ato këtu në edhe fund. tash pjo tregoj. Që po shqipet e mia jemi rikthy tash, presoj inshallah asnjë Po, moment për shpe. juve s'ju ndodh që kjo që më ka ndodhur mu, jeni të kujdesshëm Inshallah, me jo, kësi sene shpe, për online. Unë e kur që 6 vjet s'kum prek që si sene, po ku pe di bro që më s'pe di. Ka njerë menja pe bojnë ke njerin budall vet bro. Kjo që shqipet e mia, që kjo është, shpresoj që e bëni like qëtë video, shpërndoni ma shumë për me pa dhe tjertë, ju dua shumë edhe shihemi me video si gjithë që i kemi bon. Ju rujt Zoti gjithëve. Shpe kjo ishte fundi. Mirë shpe që e morë që e ka rikthi kanalin Taulanti shpe. Tash kam e postu këtu si sa herë video, sajne, vene. Kam e postu sa herë që ka postu. Edhe unë shpe besoj se me që kaq desha me përfundue. E pam reagimin e Taulantit. Shqyqyr shpe që e morë e ka rikthi akauntin e madh. Edhe shpe unë besoj nëse e keni pa deri këtu videon, mos harroni me bë like, subscribe dhe ta lëni një koment shpe a jeni gëzu për Taulantin. Edhe shihemi në datë e radhës me gaming shpe ose me sene tjera dhe shihemi në datë e radhës ju rujt Zoti. Bye bye.